Jo, edhe për të ardhur keq. Nuk po them që s'kan të drejtë për atë që kërkojnë. Përcaktimi i kategorisë së përjetimit duhet të jetë në raport me atë që përjeton dhe publiku, por dhe çka duhet ndodhë në raport me atë që pritet të ndodhë një institucion serios siç është Parlamenti dhe çka duhet ndodhë me deputetët që janë të zgjedhurit dhe përfaqësues të votuesit, s'po përdorim atë fjalën popull. Pamjet për mua janë tragjike. Pjesa e interpretimit komik është relativizimi i tyre, nuk janë qesharake, as për të ardhur keq, janë revoltuese dhe tragjike, sepse është e pamundur që një deputet në autoritetin e tij si i zgjedhur tek vendi i punës janë zyrat lart, sa për dijeni, un kam qenë deputet dhe kam pas zyrën në katin e tretë dhe normal ushtrimi i aktivitetit parlamentar përfshin edhe punën në një zyrë, përgatitje, leximë, ligje, projekt ligje. Dhe ndalimi i normalitetit në aktivitetin e deputetit dhe pengimi i tij për tyrën zyrë është rënje, është simbol i rënjes së pluralizmit në Shqipëri. Kur s'ka drejta një deputet, nuk mund të themi sot që qytetarët të gëzojnë të drejtat e tyre të plota në çdo aspekt, sepse ne i shohim pamjet, i shohim mënyrat dhe përballë kësaj pengese sigurisht që do kishte një reagim të deputetëve. Deputetët duhen përgëzuar, sepse tek e fundit është një kurajo që mund vendosesh edhe para interpretimeve të tilla. Megjithatë ato e kanë hequr këtë paragjykim për veten e tyre dhe kanë bërë atë aktin e hyrjes me zor, themi, duke e kapërcyer nga dritarja për të hyrë dhe për të arritur zyrën e tyre dhe normal për të ushtruar aktivitetin e tyre. Deri ku shkon aksioni? Se do pengohet çdo ditë, çdo ditë, çdo vjet, çdo ditë. Jam penguar, është shkelur kushtetuta, nuk i jepen drejtat, se këtë duhet ju pyes, pra nuk keni besim tek ana ligjore që të vazhdoni me gjykatën kushtetuese edhe një tjetër një kërkesë. Kemi arritur pengimin fizik, domethënë, dhe këtu çdo gjë ka marrë fund. Sot është provokuar situata fizikisht nga deputetja Gjylameti, që është ndjeni shumë mirë të protestës apo të revoltës së deputetëve të opozitës dhe çdo opozit duhet të respektuar në mënyrën si realizon protestën e saj, nuk mund të jetë kundërshtues deputeti për të prishur situatën e protestës së një opozite. Ka mënyra, ka funksionime dhe nivele tjera të administratës që ndërhyjnë apo që kërkojnë vendosin me demek rregull, por opozita nuk duhet të cënohet në drejtën e saj për të protestuar në gjitha format dhe mënyrat. Si do shkojë situata? Situata si vazhdon aksioni? Si, po është i lidhur me situatën, sepse aksioni kërkon zgjidhje të situatës. Nuk është një aksion si qëllim vetvete, apo jo. Ka disa piketa të arsyeshme, të qarta. Unë e di qëllimin e aksionit. Po, janë komisionet që po ju mohojnë dhe ju keni drejtën tuaj, 35 duhen apo 38 deputet, që kanë bërë në mënyrë korrekte. Jo vetëm komisionet, nuk janë, janë të drejtat e opozitës. Po. Edhe komisionet hetimore, por edhe mënyra si zhvillohen punimet në komisionet përkatëse, sepse shpesh në kërkesat e opozitës, për seanca dëgjimore, për kërkim dokumentacioni plotësues, nuk ka përgjigje nga institucionet dhe madje refuzohet kjo e drejtë e opozitës edhe nëpërmjet sistemit votimit në komisione, sikurse ju mohua e drejta e komisioneve hetimore. Dhe drejtat janë në tërsi, kërkesat kanë bëjnë edhe me pjesën e përfaqësimit në Komisionin e Reformës Zgjedhore, sikurse edhe njoja e kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, që lidhet edhe me statusin juridik të Partisë Demokratike. Pra, janë veprime zinxhirë dhe aksioni do vazhdojë derisa të vendoset e drejta kushtetuese e opozitës dhe e funksionimit të saj, sepse nuk mund ta kufizojmë, janë komisionet hetimore. Po, komisionet hetimore janë thelbi i ekzistencës së opozitës. Është drejta juaj. Komisioni hetimor është drejta juaj. Tu jam shumë dakord me ju. Që kryen opozita dhe nxjerr dhe mban në tonus pikërisht qeverisjen që ajo mos shkas. Shko zoti Boçi, këtu nuk kemi ne fare diskutim. Tek pjesa që ju keni drejt për komisionet. Po ne duhet të sqarojmë pjesën cila është rruga që zgjidhet. Pra pse nuk beson ju tek gjykata kushtetuese, sepse vazhdoni të drejtoheni asaj derisa të oplocoj. Rruga që zgjidhet nuk ka të bëjë me gjykatën kushtetuese, sepse rregulloria e parlamentit, kushtetuta e ka të shprehur në nenet e saj shumë qartazi që sapo e kërkon 1/4 e deputetëve ngritjen e një komisioni. Ku jeni në rregull? Ku vendi është i detyruar? Tani këtu nuk ka interpretim gjykatës kushtetuese, këtu ka interpretim të lirisë së dhe drejtave të opozitës në parlament.
sepse nuk janë vetëm këto gjërat e mëdhaja, janë dhe gjërat që ndoshta nuk vijnë në re. Kryetarja e kuvendit, do të thënë, realizon një drejtim, themi, shumë absurd parlamentit, duket sikur është ajo që është përfaqësuesja e PS-s, ndërkohë është speakerja, është ajo që është zgjedhur nga i gjithë parlamenti dhe ka rol neutral. Dhe duhet t'ia jap fjalën edhe deputetëve të opozitës, edhe të maxhorancës. Nuk duhet kufizoj kohën e foljes tyre dhe në çdo moment duhet të jap të drejtën e fjalës për procedurë, se është mekanizëm rregullues edhe i funksionimit. Seanca normale nuk është se kemi parë, kemi parë fundjavën e kaluar karriget për të marrë. Po ta themu se seancat normale nuk është se nuk janë zhvilluar sot. Edhe anormaliteti ka qenë edhe kohë më përpara nga mënyra si sillesh drejtimi i parlamentit. Por plaga është majisur shumë tani dhe ka shpërthyer. Kemi kërkuar në shumë raste edhe interpelancë me kryeministin, ai nuk vjen. Jam dakord për këtë. Po, me Gonigëll apo të tjerë komisione hetimore, kemi kërkuar për procedurë, kemi qenë shpesh aktor për plasjeve, vetë kam qenë i tillë, sikurse ishte ngjarja e fundit kur deputetët e opozitës kërkojnë fjalën për procedurë dhe nuk e marrin dot sepse është kryetaria e kuvendit ajo që i heq të drejtën e fjalës.